Qytetarët turq u janë drejtuar kutive të votimit që prej orës 8 të mëngjesit me orën lokale të kësaj të djele në një palës tjedhjesh presidenciale e parlamentare njëkosisht për të vendosur nëse do të japim presidentit Recep Tayyip Perdogan një mandat të dytë pes vjeqar në ato që shien si zgjedhjet më të dyluftuara pre vitesh në vend. Rëthë 60 milion turq janë me të drejt votën në këto zgjedhje nga ku do të zgjithet presidenti ri dhe legislatura e re plot të gjesht kandidat po garojnë për presidencen, e nëse njeri për tyre fiton më shumë se 50% të votave, a i stjithet më njëherë. Nëse nuk e kalon këtë prak, atëherë dy kandidatet më të votuar do të përbalen me balotajin më tetë korik. Në stjithjet parlamentare, presidenti AKP-s do të përbalet me një sfit të vështirë për të ruajtur shumicën ansamblen 600 antarëshe. Gara vë përbal koalicionin qeverisës përbal aleancës e partive opozitare. Turqia vion të mbetet në në kurik të vitit 2016. Këto zgjedhje ishin parashikuar të mbashin në nëntor të vitit 2019, por u afruan në Konga vetë Erdogani.